Mi që ato ju vërë, e ju vërre, kur drejtorën e Komisionit e ligjeve shpesher, edhe ju angre nervat në njëherë, cilësia e stafëve të ministrive që prezentohen në ty. Keni bërë dhe vërrejtje herë pasere? Po, është po, e vërtet. Jeni knashur me cilësin? Jo, jo, nuk jam i vërtet. Nuk jam i knashur. Mendoj që ka disa ka disa pjesë që ose më mësak disa strukturat të, të ekzekutivit që i janë mëruar disa individ që nuk besoj që, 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 që do duhet ishin në ato, ato vënd, edhe përshka të asaj qëfar kanë përfajsuar, edhe të backgroundit të tyre, të në skandë një gjithë që kanë shkryqyër në parë për të merituar për të merituar pozicionet të tila të, të, të rënsishme, po edhe përshka këtë të performimit të, performimi të, të dobet në vlerësimin tim. Edhe disa raste që, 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 që që kam parë, naturisht nuk është dukurie për gjishme, por mendoj që, ndoshta, ndoshta, kjo mund të ishte dhe një nga kritikat që do t'i adresoja pas një mdyshje qeverisë dhe... Dhe kërë Po, pa dëshim. Pa dëshim, mi disë gjithë të tyre gjirave të mira, kjo është një gjithë që ndër ato pak gjera që unë nuk do ngurojët... Ja kam thënë dhe mund t'ja them dhe publikisht nuk kam. Disa nga, nga drejtusit e, apo drejtuset, e them dhe kështu, Nuk, nuk i bëjnë derë qeverisë. Për kundra me sielin e tyre, me pafsin edhe me arogancën, shpesher kryojnë një, e cënojnë imajin edhe vullnetin e mirë të, të kësaj qeverisë.